Përmbytjet mbytje të ditët më nuk kanë kursuar as institucionet, godina 4 kache, inspektoratit shtetëror të mjedisit, këtë të mërkur ka i qënë e në gjitha në në pushtetin e ujit. Jo vetëm në obore, por edhe koridorat dhe zyrat e inspektoriatit janë bushur me uj, punonësit janë dëtëruar që të vendosin mjetët të ndryshme rethanore për të shmangur përmbytjet në zyra. Më skandalozeb situata për aqitet në vetë zyre në kërë inspektorit të ishëm e për Edmond Torthoria. Gjatë një komunikimi telefonik të rëthoria thot se ndodhët në Ministri pikërisht edhe për këtë shqetsim, pasi të pënosh në këtë kushtë është e pa mundur, edhe më herët inspektoriati ka adresuar disa shkresa pra Ministrisë Ministri se në mënyrë që të alokohen fondë për i e saj, e si kur kjo të mos mi aftojnë në këtë godin, punojnë edhe administrata e zonave të mbrojtura, si dhe agjensia, baseneve, drin, bun. Të gjitha këto institucione presin dërhyrën e, gudinës, e Qiu, puna spostohet në koridore pasi zyrat janë në, në pushtetin e ujit.